Shumë e vështirë me gjetë fjallën e duhur, sepse unë kam pas mësus, prind, shok, koleg, shiltar, edhe në gjithë jetën time. Ashtë shumë e vështirë me gjetë fjallën e duhur. Unë do të përkufizoja me një shprehje. Pak kështu tradicionalit. Ushëm edhe një shkam nga mali. Abni Mule është i papërshtitur. I ka kënu shpirti, i ka kënu vetë, por në ka lanë një pasuri që do të jetoj në shekuj. E kjo është gjaja ma male. Sot është duhet jetë zi komtare. Po, zakonet janë si mësë vendit. Avniu, një artist i madh, një kantar i paritshëm në zhanrin e tij. Pastaj një kompozitor që na ka lënë këngë që do t'i kënojnë në shekuj. Avni Mula nuk ishte një njeri thjesht. Në këndvështrimin tona ishte i fundit, i brezit të themeluzve të institucioneve muzikore të Shqipërisë, që në vitet e studimeve në Moskë, arriti që të ngrihej në nivelet të artistëve të kalibrit botëror, pasi ka interpretuar role kryesore në Balçoj Teatr, aty ku u njohë dhe me të nderuarën bashkëshorten e tij Nina Mula, dhe ka ardhur në Shqipëri dhe ka bërë një karrierë do ta quaja hollywoodiane, pasi nuk ka rol të operistikës madhe botërore që nuk e ka interpretuar Avni Mula, çka është një shenjë si duhet kuptuar nga njerëzit, si një shenjë një kalibri botëror të interpretimit, dhe kishim disa si Avniu, po asnjë që krahasoj me të. Pjesë hardkorit të operës ku erdhi nga studimet. Edhe pashtë e ka di njeriu e kompletuar nga të gjitha anët. Një artist që e magnit të skena. Emocionet që jep të skena, korrin të avnjë në skena, na ishte si me magji. Baba, shëmbullor, bashkëshorë që më përdorë, i devotëshëm, për rritjen e të dy vajzave të tia, edhe me gjithë shoqërinë. E donte jetën shumë, e donte shumë shoqërinë, bënte për shoqërinë.